tjera ko pjell. Me të rëpqimi që shkërdhefsha rët. Si s'po del në njoni ma re, si s'po del në njoni me bë, një një një, një një një, E, rri me thika, rri me sene, rri me thika, rri me sene. Po si do rri unë, si rrëtkarja? Në gjy njerëzit, a, unë ta qi motrën pjellë, ti shkërdhe rëp. Ta rrej babën kar, o rëpqim. I bëj llap babës në byll. Ja merr këtë kët pasuri, no ka se ka pasuri ma, marramendëse më duket baba jot. Ja eksidoj birën e byll. Motrëqim. Shkërdhefsha djalin mbyll. O metrëpqim, jo qifsha rëp. A sheh sa bukur. Ta ti shan me 5-600 vetë mbrëmë atje ku ishe, unë shaj 1800, do të shaj edhe në darkë, inshallah kujtoj o zot. Ma kujtoni sonte me Hysen kur të kem audiencë. Sa ditë s'kam audiencë, vetëm darkën kam audiencë. Rëp të motra. Ma i forti je bo bro, thot. Po normal o kaproll. Hale shaj me Hysen, me, me të rëpqimi, si të ka shajt edhe ty. Ka thonë e ka vlliq kosovar. Hale shaje. Na ka shajt rëpqimi. Na ka shajt dyve. Hale t'ja qime. Ej, mos u merr me kërkunja se je ma i forti në TikTok, e për çata mas mas kalit fort kejt ngajn. Unë jam ma pill se kejt. Që Qa është e shpia, a ke, a ke tonë në... kejt me TikTokit. A në zori kryet më në fund edhe kjo sa lek ka bo. Qa qa, po s'po di ka merrë me këtë qyre që qenë, me bazenta, me Ale gjakuza. shpia ajo është ajo hotel mërkar. Hotel është, ama i kom edhe tri ndërtesa tjera. Kqyre tjetër ndërtesë tu, kqyre tjetër ku janë të ma punu majstort, teknik 200.000 euro. Kush ta ka inati të qia vërop? Mos u Amin, mirë me inshallah. intriganta. Audiencën tonë që ne bon kërkush. Po njani thotë që do që e full fix, kush e ka inatin ka prodhët ja qifsha rëp, thot. Jo, jo, unë të kërkoj falje edhe në gjest, fal që hina dola. Allah i trujt, familjarisht edhe mos u mirë me kërkunja se je baba në TikTok. Ka 20 me Eriton, ai vet. ta qi motra. Ej, o ti, 20.000 vet kërkushi nuk i ka, i vetmi ti. Edhe 60.000, 65.000, mos më ke Edhe dalë. edhe në burg i ki, edhe në burg e ki majtë audiencën, edhe keni muj nevojtar, edhe keni muj njerëz burgosur, i Bravo. kishin live, i kishin Bravo, live. bravo, bravo se doli Edhe ata- njani folit vërtetën rëp të Ej, motra. ej, edhe ata ka qorrenët e Aty Kosovës. ja u qifsha familjen. Edhe unë bashkë me ti. e. Ato jam ja u qi familjen, pa bukë të t'i letu, ja u qi A motra. je, a je, ej, ma kanë marrë inati, a do me lujt me denima, kejt i maj, pasha thmit është gruj, mos ma preke thmit, kejt denima ti maj. E di, e di, e di. E di. Pasha qikë, Hello. si dush me lujt? Apo do me lujt e rok mi biznisi, no afari. Fol të mare. Apo do me lujt e rok mi, e baba i Evropës, E, ki baba. di rekorde, ki di E, rekorde. do ta bëjmë kështu. Dënimi nash, ki me hypë që tje sipër, mu hedh në ujë që tje. O, ti ka ti parë, Po, prej ka të parë. hajde hen. Fillo, hajde hidhu ja për qef, hidhu për qef, pa dënim. Jo, jo, por qef, sillna, vesh me dënime. Okej, hajde. Hajde. I ka kakë. O me ty seni, o ta qifsha familjen, ta qifsha djem birë byllës, ta rrej babën me karo me ty seni. Ta eksidoj babën, t'i bëj babës llapë në byll, t'ja merr këtë pasurinë. O me të rëpqimi, o qifsha familjen. Pse do thonë qifsha rëp, si s'po del na joni ma re, se pse s'vje vetë qifsha rëp. Pse si hyp avioni qifsha rëp, pasoshin e, e, e Zizerjanit e ke? Jam të shku me kap pa jeri. Erdha. Shka po ban? Me ty seni jam. Me zëra ka prit që ti të më ardhë e me hym live me ty e mu ba viral. Korin ta hajnë krejt guqin e korit. Kajt i notin ta kanë. Kush më takoj i notin, korin ta hongre. Ti fillu të unë i pari. Me ka Me ty seni jam. Ha buk pri babs. Me pasurinë e babs po hapen bëllsh. Korin s'kam as i sen, as brek në bëllsh do kam ve. O me të të shifsha familjen, o të shkërdhefsha, o të shifsha motrën. Pse s'je me më taku, o rëp qim. Kite është marrë në Belgjik me më taku. Takona dhe bëjmë show se ku do rrena, se ku do bona. Bona viral, bona viral. S'ka ma 20.000 vetë në live. Sa të i kisha për herë të fundit. Me fatkeqësinë që të nolli me nojsin e me stresi. E rrini mirë ju si u qiva motët ju kalamajve. I preferum im, thot njona. Respekte. Si ja rap do vlla me tu ketë mesh me llollë e rëp qimi është o Unë si karo, e e la la hap rrugën Qa ka e rresh aty me 1000, 2000 veta në live Të u marrë me llollë e pjedh ropshi Njoni A, i që unë atje tash e përësin? Që unë gatarova, vlla. Qa po në të keqë, maj, si e mirë? Unë përpara ka pas punu kështu me shalqina, vlla, në përsera. Me nej domate, nej kastravet. Nga Lushnja, vlla, nga Lushnja. A më tha një kushëri, tha të vazhdosh kamarier, tha se merr rrogë mirë. A thash po vi këtej kamarier që të bëj vllai. Unë kam pas qenë më kështu me me, me tregti, shitsha shalqira, kastraveca, domate në Lushnje. Ka qenë një kështu një serë e madhe atje vlla. Ça të bëj më vlla, ndërron profesion. Dhe më jashtë ato lek vllai se do bëj pastaj dorëzimin e lekëve. Taksirat e ke. Rujt zoti familje, faleminderit. Me lloj varegaristi, shia rob kanë him TikTok. Unë varekajnë pak e fatorin, fatorin a mirë. Fatorin shia rob pjellë është me ngritje. Unë fatorin kam pas punu. Kam pas punu edhe në port Durrësit, kam pas shit vetë, unë s'kam s'kam pas ndonjë pronor. Pronor vetëm ke fatorina kam pas. Edhe meshin, si isha fatorin i shkollë, thotë njëri, a mon hajde me mu, tjetri thotë hajde me mu, se kam qenë fatorin i shkollë. Llogarite si e mushi direkt lokalin. O, në darkë, tani rri e plas ka 10000, 12000 veta. Po for ju, ku jetë rritë zoti? A, me do, thot mu, rrët tek e tek. Po hajde më bish rrena, po që si je i fort në grusht, thonë më do ta fus në thik. Ta dish, rëp të motra, të sa rrena na kat më hedhësh ti mund tokë aty. Ballkari. Jam të su, po. Për ju të rritë zoti. Ta dish, do ta fus në thik, po nuk gjyn nga mesi e poshtë, nuk gjyn nga mesi e sipër. Vaj ku të kap. Kishe fut në i kurvë, mërë por. Respekte. Ai media, ai pjedhë ropshi. Pa qia rap me pa, pa dhe në lek se ka ai së kur thujnë, se unë s'e di të vërtet. Po kum ha ka i mu me një tiktoker, po. Ta stërvidja rapsimi, Na nxjerr, na nxjerr ato makinat si pjell dhe rapsh bën stërvitje me të rapsimi. Ja kanë hangër lek Kosovë, me të hangër lek Kosovë si me qimi sa malor. A makina pra ku më ti makina e pasë ke? E hape telekomand. E ka me parat e babs. Qëta me parat e babs, me parat e babs, kerri me parat e babs, prek me parat e babs, gru me parat e babs, fëmijët me parat e babs, krejt me të babs. Baba ma ka qi nanën mu, e unë jam krenar. Edhe tash baba mi ka rreshtu këtë senet ma të mira. Shka ma të qifsha rëp, rëp qim. Me të babs, me të babs, e ka rëp motra qim, djalë, e ka rëp qim. Dele bën ai punë vet ti rëp, shtë prit prit babs, qifsha rëp. Me të motra qim, e mos di të dhënë, si s'pa gop në njoni, si s'pa bën në njoni. Ta në ditën rritëm njek në TikTok, thu, qysh më rre njekin ka 7000 veta, rrin to e pa që aty, të fut tjetra karin plastik në pjell. Ti të pa vetë, o rëpqim. Unë të kam pa vetë për që të kave, se del, se adresa jote është 140.000 followers, se di sa fix, të kam pa që ti të mjek si rëpqim. Pjedh rëpsh. Po njeki për njerëz, njerëz duan argëtime, gallata. Se qa ka tash shqiptar, je 2026, o kar. S'ka mo, si përpara, jo pse me pak të budalliqe. Njerëzit kanë ecë, kanë evolu përpara, jena kohë moderne, rëpqim. Hyn, tallin kari mileti, shovin e ikin, kalojnë kohën, s'arrin shovin ty, të na bë muhabet serioz ti. Më ka ble baba makinë, më ka ble baba shtëpi, ka ble baba fëmijë, ka ble baba gru, më ka ble baba maicë, më ka ble gjingse. Shka më rëpqim, na plasi kanë se ka ble baba dy. Ma të shkërdhim djalë. A njeh rolin e Kavajës. Një rol e një, po na kam pasur në burg në Rrogozhinë, nuk e di është ai. Pjedh ropshi. Në Albania merda, tua merda. O Vega. Qifsha rëp. Qifsha motrën. Po thirr kaprori. Prit se erdha. Prit një gjysore. Se erdha. Po kam ba be mos ty më më unë. Si që emën rëpqima. Po kem be unë. Halo. Halo. Qima rëp, i ka rëpqim, dili jashtë. Zoza he. I ta nxjerrësh janë ku, një, një, një lloj mosbesimi, një bluzë për herë, një pa pa qell, Je ba pa rro, je ba pa la, ke kshu, ke ashtu, ik ma qifsha rëp të rëpqim pa bukë, ik ma qifsha rëp që pun ke për herë, qifsha motrën. Ik o rëpqim, ik o qifsha motrën pjellë, ik se rëp të mollë ma hapë frigoriferin, qa frigoriferin me rëp. E ke frigoriferin bosh pjellë rëp, shërritën a qa kari. Na ke qa kari. Pjellë motrë. Na ke rrujt karin a jërë. Fare se ishëm tutje s'ka gjë. Kështu sikur jam ta qi motrën. Kështu sikur jam. Nga afër jam më i bukur qifsha rëp. Ta qifsha motrën ku i ke ta lexoj pak emrin. Ku i ke më qifsha rëp gjeja, i ke qifsha rëp gjavi. Kush ka ma të emër qifsha rëp gjavi. Shka se ta gjavova motrën me kar. Ik se ti qiva rëp. Rëp qim. Pjellë motre. Jo, jo, sa mi dashuru. Ej, alo, alo, edhe ja kokën, edhe ja fuqa rrota. Ta ma dhe, po ti, o bleron. U, po ti je idiot se ke pas zhyt gifte mër kar. Se të shajta mra pa dashje. Po se po djali keq, po si ti je djali mirë. Sa ora, ora, dy e gjys. Alo. Hello. Paska qenë mirë. Barbie e ka emrin bluzja, Barbie. Barbie, si e ka. Hi, where are you from? Qifsha motrën rëpqime, qifsha rëp. E kam dashur në ti që dhoj, i dashur im. S'ke nevojë ti me më thani i dashur im, se ty s'një fare, mos ta hakari. Për i të soti dhe ty. Bano djali mirë, ti, Bleron. Ti më ke respektu, më ke qytë gifte. Nuk të harroj. What's up, mirë, pas ke qatë vajzë. Alo. Alo. Qa bone? Mirë, ti? Nga të kemi. Nga Durrësi. Nga Durrësi. Po mos fut njerëz e vajzë, se fut njerëz. Qiri mutit. Je qifsha racën, ku je qifsha gej. Dhe psha rop maloku mutit. Atë ka qike bishti zhurin në se zagu, o qifsha rop. Atë ka qike bishti zhurin se zagu, o qifsha motrën. Rëpqin. Jedh rëpsh. Rrini si pjellë motra. Prit prit se nesër prap do vije nesër jo. Ka lëj me dënim ushqime njani. Jo tregoj nesër juve. Ka problem live, më plasi kari, shpërthenja me zër, plasi kari, plasi koka karit, me zër ma shpërthy, hec, ku e do bytha juve me zër. S'ka, fare, kam dalë tash unë, ja kam falë dënimin. Ja fala dënimin, unë bana be, unë bana be familjen e kar, kum hakaj mu për ju, o kar. Aty të rrini. Bye. Ka, hecni, s'ka dënim. Janë plazh, qifshi mër motrat e veta mu në plazh atje ku janë, si pja u qikë të rëp. Në plazh, në plazh si ka i mos janë njerëz në plazh. Hello, where are you from? I'm from Indonesia, living in the Philippines. Plastikari, la plastikari. Çka e pjellra se po ti qira Prishtina, i ka se po ta qira Xeronishi, edhe e pjellra, e tregosh ti mu çfarë të bëj unë. Rëpqim. Po ato që gjujtën, që tu aty e pjellra, pse s'ke prek mbyll rëpqim. O mërsi s'ke ti kush ka gjujtur, shka ma qifsha, mu më mush barku me bukë, pjellë rëpsh. Se më atë pundi, e di unë atë sport. A është se u qiva motrat, a thash, a, a është se më i premtimin? A shef? Hajde ti pjellë rëpsh, bllok qifsha rëpt. Jashtë motrë qim, qifsha motrën. E motrës tate në gojë shko direkt 30.000. Hajde më rëpqim, jashtë edhe ti plak dhe na tregosh ti kush e ka fajin, kush s'e ka fajin. Jashtë, hec. Pjell motre. Mirë jo bona Allah. Po jo mos e ça bojnë të rëpqima, unë e di. To ja shujnë të njëjtit rob, a kupton? Për shembull, unë ja shpërndoj për shembull ti shokut tem, ky ma shpërndon mu. Edhe janë dy tre vetë për shembull që ja shpërndojnë njëri tjetrit. Kështu bëjnë këto. Ja shpërndojnë njëri tjetrit, nuk shpërndohet live, se ato janë në live. Ky është në live të më pa mu. O për shembull unë ta e pa fajin në live. Ky është të pa fajin në live, unë ja shej ti, ky ma sheh mu. Unë ja shej ti, ky. Unë ja u shi motrën atë. Unë ja u shkërdhej rë, pra ne nuk shpërndohet live, se unë e di, se po të bëjnë share tamam to, shpërthej live, se janë njerëz që hyjnë të ri. Të e shpërndojnë po ato që janë në live. Pjegara kare, mos shaj kush po të ty. Po e di unë mër bish. Po e di unë mër bu me ma fut të mu. Një herë ja kam fol dënimin, e dyta. Shqipe njesin, nesër ka dënim u shi live ajo. Shqipe, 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 t'ja foli prap. U, Aziz, okej. Pa të të mori vesh, to, këto kanë me ndryshu stil o vlla, s'ka, të shqim motat e veta, do s'të shohin dënim. Do thojnë, a di që ja puna po, do ndryshojmë, do ndryshojmë stil se u bëm rëpshima krejt. Ngelen pa pa pjell, pa pa dënim. Po jo mër burr s'do rrinë çaj kari me të mes rrugës të për ti do bish. Me marrë kush me më thanë mu për ti të ja shi motrën pastaj ti kërcas edhe herë thika. Për çka pe ty në rëpshimave? Hello, Hello, where are you from? Italy. Karin ta kam shti, come stai bene? Tutto bene tu? I fshurrën teme. Vuoi fare un Ok. match? Ciao, bye. No, no, no match. No E match? ti jashtë. Si ja vle, thot, e pas dy kë veta live, thot ajo të u zhvesh, po normal mër burr. Pas e pe mër burr si arab, del, del, del ai Armando Kumaraku me, me, me brek, 4.000 e ca veta. Tjetër më u zhvesh, më rrinë mu 3.000 veta, po kujt më ja fut të mua? Unë një fus karin ty, mo kam 4 vjet si më i majt karin ta. 4 vjet kam që talli karin me ta, a kupton ta me tall karin me mu, këta kysha kurva është. Unë ja u qi rëp të re. Je djarë pjellë rëp që ja është qifsha rëp. S'ka o plako. Na bëra zër ta shi bëra zëri motrën, falë se ta shiva motrën. Falë se ta shiva motrën. Shkara motrë shi mos më ka me Klajdi mu se ta shi motrën ty edhe Klajdit. O Lori si këti si ti shiva rëp ty. Mos më ka mu me Klajdin o kar. Se jam Klajd kur jo lore, se jam rëp qimun kanalesh, o rëp qima. O pidha rëp se që shaj njerëzit, blej makinë, ha buka kupton të shajt njerëzit. Të morë lek të shajt njerëzit, o rëp qima. O pidha motë, me më dhënë njerëzit lek mu kush di sa lek mund të kishe që të shajt njerëzit, o rëp qima. S'kam shajt sot për lek asnjë deri në ditë sotit. Pidha motrash. S'lidhe kam unë me Klajdin e rëp qima. O pidha motrash. Mo të shkërdhyma, mos i katroni njerëz. Që del aty a kupton, jam makinë për ditë të tregu videot. Do gjatë të shajt njerëzit të tregu që makinë e kam. Ku më ha kari mor kar të për makinë, unë isha në Shqipëri në 63 arrisha ton ditën. As më hate kari. Po i ka plak se s'më rrot kari për makina mu. Apo jo Arsel, qifsha rëp. Ec. Kishit me menet mirë ta qifsha motrën. Hec, ha blok që ti të rrit çaj karin me ty unë. A është su djegët? Arrini.